Shifra e të prekurve nga koronavirusi në të gjithë botën i ka kaluar mbi 1.200.000, ndërsa mbi 69.000 persona kanë ndruar jetë, ndërkohë që mbi 260.000 vetë janë shëruar. Në Itali janë shënuar rënje të numrit të viktimave nga COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Autoritetet raportojnë 525 viktima, duke treguar një kurbë rëndëse, e cila nuk njihte rënje prej disa ditësh. Në Itali në total janë regjistruar 15.887 persona të vdekur nga koronavirusi dhe 121.948 persona të infektuar. Në Spanjë vijon të mbetet i lartë numri i vdekjeve, duke regjistruar 12.641 viktima që në total nga shpërthimi i pandemisë së koronavirusit. Megjithatë, 24 orët e fundit është shënuar një rënje në krahasim me një ditë më parë, teksa 674 kanë humbur jetën. Deri tani numërohen 131.646 persona të infektuar. Në Itali janë regjistruar 681 të vdekur në 24 orë, ndërsa në total numërohen 15.362 viktima. Në Gjermani janë shënuar 100.123 raste të prekur nga COVID-19 dhe 1.584 të vdekur. Në Francë janë prekur 92.839 persona, ku 8.078 kanë humbur jetën. Në Iran numërohen 58.226 të prekur dhe 3.603 të vdekur. Në Britaninë e Madhe janë prekur 47.806 me 4.934 të vdekur. Shtetet e Bashkuara që mbajnë vendin e parë për numrin e të prekurve në botë janë infektuar 336.830 vetë, ndërsa 9.618 persona kanë ndruar jetë. Në Kinë raportohen 39 raste të reja dhe 2 viktima në 24 orët e fundit. Numri të prekurve në këtë vend nga COVID-19 është 81.708 me 3.326 viktima gjithsej dhe 77.000 të shëruar. Ishim drejt për drejt me futbollistin e Vllaznis, nderuar shikues, vijojmë me lajmet. Ka shkuar në 3 numri i viktimave nga koronavirusi në Kosovë, ndërsa deri më tani numërohen shumë persona të infektuar. Qeveria në detyrë e Kosovës ka vendosur të ndryshojë orarin e ndalimit të qarkullimit të qytetarëve dhe automjeteve private si mas për të parandaluar përhapjen e koronavirusit të ri. Në Maqedoninë e Veriut numri i infektuarve me koronavirus ka arritur në 555, ndërsa 18 persona kanë humbur jetën. Raportohet se gjatë 24 orëve të fundit 72 vetë kanë rezultuar pozitiv. Në Malë të Zi 214 persona rezultojnë të infektuar me koronavirus edhe janë shënuar 2 viktima. Në Serbi numri i infektuarve është më i lartë, 1908 vetë, ndërsa 51 persona kanë humbur jetën, ndërsa në Greqi janë 1735 të prekur dhe 73 viktima. Greqia ka futur në karantinë kampin e dytë me emigrant pasi një 53 vjeçar afgan ka rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit, ka bërë të ditur Ministria Greke për Emigracionin. Personi në fjalë jeton me familjen e tij dhe qindra azilkërkues të tjerë në kampin Malakas, ndërsa tashmë është transferuar në Spitalin e Athinës. Ndërkohë do të vijojnë të testohen personat me të cilët ai ka qenë në kontakt. Të njëjtën autoritetet greke vunë në karantinë edhe kampin Ritsona në qendër të Greqisë pasi 20 persona rezultuan pozitiv në testin për koronavirusin. Greqia ka regjistruar rastin e parë me koronavirus në fund të shkurtit dhe aktualisht janë mbi 1.600 infektuar dhe 68 viktima. Për shkak të situatës krijuar nga COVID-19, qeveria në Serbi do t'jap 5.1 miliard euro për biznesin dhe 100 euro për çdo qytetar mbi 18 vjeç, ndërsa Kosova do t'jap 200 milion euro për bizneset dhe pensionet. Në kuadër të situatës së vështirë të krijuar nga koronavirusi, qeveria e Serbisë ka prezantuar një paketë financiare prej 5.1 miliard eurosh në mbështetje të ekonomisë, ose 50% të buxhetit të shtetit për vitin 2020. Është prehur ministri serb i financave Mali. Për çdo qytetar mbi 18 vjeç do të jepet një pagesë menjëhershme prej 100 eurosh. Ne po prezantojmë gjithashtu një skem garancie prej 2 miliard eurosh. Këto janë kredi që do të mbështeten nga shteti dhe bankat nuk do të kenë një rrezik të madh. Ato do të merren nga sipërmarrësit për likuiditetin dhe kapitalin qarkullues, theksoi më tej ministri i financave. Qeveria serbe do të paguaj pagën minimale mujore për çdo punonjës të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në vend për një periudhë 3 mujore. Kjo mas përfshin më shumë se 900.000 njerëz, të cilët janë goditur më rënd, dhe efekti financiar do të arrijë në 97.3 miliard dinar.
Paketa parashikon që pagesa e taksave të pagave dhe kontributeve do të shtyhet gjatë periudhës së gjendjes së jashtëzakonshme në Serbi. Gjithashtu edhe pagesa e taksës së të ardhurave të korporatave për 3 mujorin e dytë do të shtyhet. Më herët, qeveria e Kosovës me propozimin e Ministrit të Financave ka miratuar paketën emergjente fiskale në vlerë prej 179.6 milion eurosh. Ministri Besnik Bislimi ka theksuar se fokusi do të jetë tek përfituesit e skemave të pensioneve, bizneset dhe punëtorët që janë prekur nga kjo situatë. Ministri ka thënë se qeveria do t'i mbuloj pagat e punëtorëve të kompanive private për 2 muajt në vazhdim në vlerën e pagës minimale prej 170 eurosh. Qeveria do të marrë përsipër edhe subvencionimin e qeras deri në 50% për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme për 2 muajt e ardhshëm. Qeveria teknike e Maqedonisë së Veriut ka bërë të ditur se vendi do të marrë 600 milion euro hua për të përballuar krizën ekonomike nga koronavirusi. Qeveria do të kërkojë 400 milion euro hua nga bankat e huaja deri në lëshimin e eurobondit. Borxhi do të jetë me afat kthimi prej 12 muajsh me normë interesi në 2.75% dhe do të shlyhet me mjetet e eurobondit të ri. 87 milion euro shtesë pritet të tërhiqen nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, ndërsa 100 deri në 120 milion nga Banka Botërore. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka shprehur shpresën për rënje të nivelit të rasteve me koronavirus në vendet më të prekura në Shtetet e Bashkuara, duke thënë se shet dritë në fund të tunelit. Optimizmi i Trump është në kontrast me ekspertë të tjerë amerikanë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka shprehur shpresën për rënje të nivelit të rasteve me koronavirus në vendet më të prekura në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke thënë se shet dritë në fund të tunelit. Të dielën New Yorku, epiqendra e koronavirusit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, raportoi një rënje të numrit të rasteve të reja dhe viktimave. Trump e përshkroi këtë rënje si një shenjë të mirë, por paralajmëroi për më shumë viktima në SBA. Në ditët në vijim, Amerika mund të kapë pikun e kësaj pandemie, është shprehur Trump gjatë deklaratës së përditshme. Një prej anëtarëve të task force-së së presidentit për koronavirusin është shprehur se situata në Itali dhe Spanjë, ku numri të infektuarve ka rënë gjatë ditëve të fundit, i jep shpresë edhe SBA-s për atë që mund të ndodhë në të ardhmen. Shpresojmë që javën e ardhshme të shohim stabilizim të rasteve në zonat më të prekura, është shprehur anëtarja e task force-s Dr. Briggs. Optimizmi i Trump dhe i Briggs në lidhje me rënjen e numrit të rasteve është në kontrast me ekspertë të tjerë amerikanë, duke përfshirë edhe këshilltarin kryesor, Dr. Anthony Fauci, i cili më herët është shprehur se perspektiva afat-shkurtër është me të vërtetë e keqe. Zyrtarë të tjerë të lartë të shëndetësisë paralajmëruan se do të përballen me një numër të rënditës vdekjesh këtë javë, ndërsa pandemia vazhdon të godasë rënd vendin. Kjo do të jetë java më e vështirë dhe më e trishtuar e jetës për shumë amerikanë. Do të jetë 11 shtatori i kohës sonë, por nuk do të jetë i lokalizuar në një vend. Do të ndodhë në të gjithë vendin, tha zyrtari më i lartë i shëndetësisë i vendit, Jerome Adams. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë regjistruar mbi 9600 vdekje dhe mbi 336.000 raste të konfirmuara me koronavirus, dhe zyrtarët kanë parashikuar se numri totali të vdekurve mund të jetë nga 100.000 deri në 240.000. Modelet e ecësurisë së virusit tregojnë se numri i të vdekurve mund të rritet në masë të konsiderueshme gjatë 7 deri në 9 ditëve të ardhshme, pasi ritmi i vdekjeve ndjek atë të rasteve të konfirmuara me 1 ose 2 javë distancë. Nuk mund të them që e kemi situatën nën kontroll, kemi vështirësi ta bëjmë këtë, tha Fauci, pavarësisht urdhrave në 41 shtete që përbëjnë 90% të vendit për të qëndruar në shtëpi. Megjithatë, presidenti Trump nuk ka pranuar të lëshojë një urdhër kombëtar për të qëndruar në shtëpi, duke thënë se do ta lërë në dorën e guvernatorëve të 9 shteteve që nuk kanë lëshuar një urdhër të tillë. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen është shprehur se Europa ka nevojë për një plan Marshall. Ajo ka bërë thirrje vendeve të Bashkimit Evropian të investojnë miliarda në buxhetin e bllokut për të shmangur pasojat katastrofike ekonomike nga kriza aktuale e koronavirusit. Presidentja e Komisionit Evropian është shprehur më tej se me plan Marshall për Europën i referohet programit të rimëkëmbjes të vendosur nga Shtetet e Bashkuara në periudhën 1928-1952 për të ndihmuar ekonomitë e Europës perëndimore pas luftës dytë botërore. Thirrja për një plan Marshall në BE erdhi disa javë më parë edhe nga kryeministri i Spanjës Pedro Sánchez. Së fundi ai ka kërkuar Europës masa të menjëhershme ekonomike, sikur të ishte luftë. Europa duhet të krijojë një ekonomi të kohës së luftës edhe të vendosë masa për mbrojtjen, rindërtimin dhe rimëkëmbjen ekonomike, shkroi Sánchez.
Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka paralajmëruar amerikanët të përgatiten për javën më të ashpër të pandemisë të koronavirusit, duke u shprehur se do të ketë shumë vdekje. Megjithatë, ndryshe nga ky paralajmërim, Trump ka sugjeruar lehtësim të udhëzimeve për distancim shoqëror për Pashkë. Probably the toughest week between this week and next week, and there'll be a lot of death. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka paralajmëruar amerikanët të përgatiten për javën më të ashpër të pandemisë së koronavirusit, duke parashikuar rritje të numrit të viktimave. Ka gjasa që kjo të jetë java më e ashpër mes kësaj jave dhe javës së ardhshme, dhe do të ketë shumë vdekje fatkeqësisht, ka theksuar Trump. Megjithatë, ndryshe nga ky paralajmërim, presidenti amerikan ka sugjeruar lehtësim të udhëzimeve për distancimin shoqëror për Pashkë. Duhet të hapim vendin ton sërish, është shprehur ai. Ndërkohë, në kuadër të masave për luftën kundër koronavirusit, Trump dhe administrata e tij kanë njoftuar se do të angazhojnë një numër të jashtëzakonshëm të ushtrisë, punëtor mjekësor dhe profesionist. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë të jenë epiqendra e pandemisë në rang botëror për nga numri i të prekurve me COVID-19. Të shtunë numri i të prekurve me koronavirus arriti në mbi 300.000. Dhe i vdekjeve në mbi 8.000, të premten u shënua numri më i madh i viktimave brenda një dite, gjithsej 1.423. Në pothuajse gjithë vendin, përjashtuar 8 shtete, janë lëshuar urdhra që popullata të qëndrojnë në shtëpi, masa të cilat prekin rreth 96% të popullsisë amerikane. Zona më e nxehtë në SBA sa i takon përhapjes së virusit vazhdon të jetë qyteti i New Yorkut, me 1.867 të vdekur. Sipas të dhënave zyrtare, numri i vdekjeve në të gjithë shtetin është trefishuar në 3 ditët e fundit, në më shumë se 3.000. Situata nxiti guvernatorin e New Yorkut të marrë respirator nga sektori privat. Pas New Yorkut, New Jersey është shteti me numrin më të madh të infektuarve. Zyrtarët thonë se shkalla atyre që shtrohen në spital është stabilizuar, çfarë sugjeron se masat e forta për distancim shoqëror të vendosura një muaj më parë kanë nisur të japin rezultat.